Përshëndetje fëmijë. Sot është dita e tokës dhe unë dua t'ju tregoj për një seri të shkruar posaçërisht për ju. Të kujdesemi për planetin tonë. Librat janë të ilustruara me ilustrime shumë shumë të bukura dhe nëpërmjet tyre ne do të shikojmë se sa e rëndësishme është toka jonë, sa e rëndësishëm është ajri, sa e rëndësishëm është uji, sa e rëndësishme është energjia, se si ne duhet të kursejmë ato, se si ne duhet të kujdesemi për mjedisin tonë. Le ta fillojmë me mbeturinat. A të kanë ndodhur të shohësh ambalazhe, qese plastike, shishe dhe mbeturina të tjera të hedhura në parkun ku ti luan, sa turpësh ku shkon në mal dhe i gjen vendin plot e për plot me mbeturina. E di ti që vetëm një copë xhami mund të shkaktoj zjarë në pyll. Prandaj, duhet të jesh i kujdesshëm. Le të kalojmë ke libri ajri. Shikoni sa bukur janë edhe pikturat. Thuaj u prindërve ta përdorin makinën vetëm kur është e domosdoshme dhe të përpiqen të kryen disa punë gjatë një udhëtimi të vetëm, se ju e dini shumë mirë, gazrat që dalin nga makina e ndotin ambientin dhe të mendosh se sa e sa njerëz i përdorin këto makina. Nëse ata e ngasin nga dalë makinën, prej saj do të dalin më pak gazra ndotës. Ti gjithashtu mund të ndotësh më pak ajrin nëse lëviz me urban kur ke nevoj të shkosh diku bashkë me prindërit. Nëse është e mundur, ti mund të dalësh me këmbë ose me biçikletë. Çfarë shpikje e mrekullueshme dhe mbi të gjitha, biçikleta nuk e ndot ajrin. Tani kemi librin e energjisë. Nëse do ta shfrytëzojmë si duhet dritën e diellit, si fëmijët në këtë pikturë, ne do të kursejmë energji elektrike. Ajo është natyrale, nuk e ndon dhe nuk kushton. Shumë vende e shfrytëzojmë sa më gjatë dritën e diellit. Në pranverë, ato i kthejnë orët e tyre një orë prapa, siç bëhet dhe kene, dita bëhet më gjatë dhe erësohet më vonë. Kështu njerëzit mund të përdorin ndriçimin natyror.